Përshëndetje. Fillimisht dua t'ju falemendroj gjithë juve që jeni këtu prezent. Në udeshtë një mira kilometra për ta realizuar këtë takim me ju, dhe kjo s'është as pak problem për ne si përfaqësues të Aleancës për Shqiptarët, sepse Aleanca për Shqiptarët gjithmonë do të jetë aty ku janë shqiptarët dhe do të jetë në shërbim të interesave dhe nevojave të qytetarëve shqiptar. Për çështja është që këto kilometra më vjen keq që ju duhet t'i kaloni sa herë, që duhet t'i takoni të afërmit tuaj dhe të çmallini me vendlindjen tuaj. Sepse jemi në këtë gjendje, padyshim ju më smiri e dini, sepse gjërat të cilat janë arsye për t'u larguar, ju i provua gjitha në lëkurën dhe në shpirtin tuaj. Duke isha dashur që për ta kuptuar këtë realitet, shpeshherë është e nevojshme ndoshta të shohim historinë popujve të ndryshëm, e pse jo edhe të popullit tonë ndër vite. Dhe dëshohim që një popull është i lartësuar apo i hedhur në baltë, më varësisht si i ka përfaqësuesit e vetë në për institucione. Dhe unë nuk kam dyshim që ne gjithë edhe ju edhe ne kemi të qartë që të hedhur në baltë pa dyshim që jemi po që po, por ky s'është i vetmi problem. Kjo baltë po tentohet të nashitet si mjaltë, ndërka që largimi nga vendlindja juaj i shpesh tentohet paraqitet edhe si largim për luks, si aventur nga njëherë, edhe si turizm nga disa të tjerë. Sigurisht kjo për ne është e patolerueshme dhe e papranueshme, prandaj sigurisht ka nevojë që t'i kundërvehemi me veprime konkrete të cilat mbi gjitha do të bëjnë të mundur që pasi të realizojmë dhe të realizojmë ato gjërat të cilat kanë të bëjnë me gjërat elementare të ekzistencës së njeriu që lidhen atje në Republikën e Maqedonisë së Veriut, të cilat kanë të bëjnë me ujin e pishëm, me rregullimin e rrugëve, kanalizimi, që, sepse gjëja e parë që i duhet çdo qytetari sigurisht është ujë. Edhe ju kur ktheheni në vendlindje, gjëja e parë që ju keni nevojë është pikërisht ujë dhe pikërisht këtë nuk e kemi atje. Edhe në qoftë se duam të furnizohemi me të njëjtin, për fat keq jeni të detyruar të bleni ju dhe ne nga kompanitë të cilat zakonisht janë të Maqedonisë lindore, ndërkaq buxhetet tona janë aq të pakta saqë për të paguar edhe diçka që Zoti e ka falur atje natyrshëm, por që duhet të investohet për që jeni pranueshëm në çdo vendbanim. Nga ana tjetër, unë do të kisha dashur të potencoj një problem i cili kushdo që don ta shehë ka mundësi që ta shehë. Dhe ai është që atje për 18 vite ekziston një disproporcion apo mos harmonizim në mes asaj që thuhet apo asaj që deklarativisht shprehen përfaqësuesit, të cilët vetëm emri ju mbeti përfaqësues sepse nuk arritën të përfaqësojnë me të vërtetë interesat e shqiptarëve atje, dhe asaj që bëhet realisht. Do të thënë ka dallim shumë të madh në mes asaj që thuhet dhe që veprohet. Në këtë drejtim kisha dashur të ceki disa momente. Ja për shembull, deklarativisht ata shprehen se janë ishin edhe për inkuadrim të Maqedonisë në NATO, mirë po në ditën e 27 prillit kur u votu asaj kohe e ashtu quajtur qeveri reformatore, sepse e tillë nuk arriti që të bëhet, pikrisht lideri i tyre apo kryetari i tyre nuk ishte aty ku duhet të ishte. Nga ana tjetër, ata vazhdimisht deklarohen se janë për integrim të Maqedonisë në Bashkimin Evropian, megjithatë në asnjë moment nuk marrin parasysh kriteret të cilat ju duhen qytetarëve dhe t'i zbatojnë edhe në vendin atje. Ja për shembull, në vend që të marrim për bazë arsimin e vendeve të Evropës Perëndimore, ku po sinojmë që të integrohemi, ne jemi të radhitur me vendet e Azisë Qendrore, me Kazakistanin e Uzbekistanin, me për nivelin e korrupsionit jemi të radhitur me Afrikën atje me Mongolin, nga ana tjetër drejtësis vetëm emri lirish mund themi se i mbeti drejtësia atje sepse s'ka të bëjë asgjë me drejtësinë. Ka shumë çështje të tjera të cilat janë jashtë çdo standardi të pranueshëm për qytetarët, po për të realizuar gjitha këto dhe mbi gjitha për ne shqiptarët është e rëndësishme që të realizohet barazia në atë shtet. Dhe barazia në shtet mund të realizohet atëherë kur shqiptarët do të jenë të realizueshëm dhe pjesëmarrës të barabartë në buxhetin e shtetit. Ju e dini shumë mirë që çdo kush prej neve është pagues, sikurse çdo qytetar tjetër dhe kontribon në mbushjen e atij buxheti. Megjithatë, kur vjen puna për të marrë hisën tonë, ne nuk marrim
as pak apo shumë pak. E për shembull 4.5% i tatimi së vlerës së shtuar edhe për kundër fazës së ditë të decentralizimi që kaloi ndërka që treta nuk filloi as pak, vetëm 4.5% e tatimi të vlerës së shtuar kthehet në nivelin e veçqeverisjes lokale, vetëm 3% e tatimit në etatimit personal, ndërkaq 0% etatimit në fitim që kompanit realizojnë që gravitojnë në kuadër të komunave të caktuara. Prandaj, është shumë e nevojshme që të bëhen ndërhyrje të caktuara në nene që kanë të bëjnë me ligjin e veçqeverisjes për financimin e veçqeverisjes lokale. Megjithatë, për të hap rrugë për gjitha këto ndryshime të cilat ne i shohim shumë të arsyeshme që duhet ndodhin atje, janë dy gjëra të cilat duhet ndodhin me çdo kusht. Dhe e para në fakt e kusht zona tjetrën dhe e dyta të parën. E para është që me 12 prill ka nevojë me të vërtetë vije ndryshimi i cili është i domosdoshëm dhe definitivisht kjo klasë politike dhe politikanësh të cilët nuk njohën asgjë tjetër përveç interesit të tyre personal kanë nevojë definitivisht të largohen nga skena politike. Eventualisht të qohen në opozit ose nuk e di ku, por e rëndësishme është që qytetarët dhe populli nuk kanë nevojë për ata. Dhe dyta ka të bëje me të parën dhe ka kusht parën, sepse duhet atëherë t'ju jepet mundësi këtyre ndryshimeve të cilat janë të shumta. Atje ka nevojë shumë të bëhet edhe për barazinë gjinore, sepse na pëlqen të flasim se do mundohemi të përfaqësojmë femrat sa më tepër, por ata kanë nevojë më tepër se çdo kusht të jenë pjesëmarrëse fillimisht që hendeku gjinor i papunësisë të mund të zvoglohet, ndërkaq që atje realisht ka ndodhur kundërta. Ja për shembull të marr vetëm një dhënë që në 2015-ën hendeku gjinor i papunësisë atje në favor të meshkujve ishte 15.5%, ndërkaq ky hendek në 2019-ën është zmadhuar edhe më shumë dhe ka arritur në 19%. Femra ka nevojë me të vërtetë të merë pjesë aktive dhe në politikë dhe çdo kund tjetër në vendimarrje. Megjithatë, kjo arritje nuk mund të realizohet në qoftë se asaj i cënohet e drejta elementare e ekzistencës së vet, që është realizimi i një apo patja e mundësisë për të patë një vend pune. Dhe mundësia për të patë një vend pune nuk ju duhet vetëm femrave të nderuar të pranishëm, i duhet çdo kujt. Dhe kjo ju e dini edhe këtu, edhe çdo kund tjetër është diçka esenciale, ekzistenciale. Ndërkaq tek ne sa herë kjo një gjë e tillë mundohet të paraqitet si luksi jashtëzakonshëm. 165.000 ende vazhdojnë të jenë të papunë atje, ndërkaq unë dyshoj që ky numër është i sakt për shkak se besimi apo mungesa e besimit në institucionet e shtetit ka bërë që njerëzit as mos drejtohen dhe të kërkojnë dhe të paraqiten në entet e punësimit një vend pune. Fatkeqësisht 32.000 e tyre janë me shkollime universitare, të cilët ende pra nuk e gëzojnë këtë të drejtë elementare për punësim. Nga ana tjetër, kur e kemi fjalën tek femra, një femër nuk mund të jetë aktive në politikë dhe nuk mund të merr pjesë aktive në vendimarrje, në qoftë se ajo përveç vendit të punës nuk ka edhe kushte apo kopshte ku do mund të drejton të fëmijët e vetë përderisa ajo do të mund të merreshte me karrierën e vetë. Ka dhe shumë gjëra tjera të cilat duhet për të bërë, po për të cilat të ndëruar të pranishëm neve me 12 prill na duhet ndihma juaj. Dhe këtë ndihmë ne nuk e kërkojmë vetëm për shkak të faktit se mërgata shqiptare gjithmonë ka qenë vlerë ekonomike dhe kombëtare, por edhe për shkak të faktit se ju me largimin tuaj arritet që nga qafa e juaj të largoni atë litarin që shtrëngohet për qafën e qytetarëve atje sa herë që vin koha dhe afrohen zgjedhjet. Cili është ky litar? Është pikërisht shantazhimi njerëzve për gjën që e kanë ekzistenciale, për vendin e punës apo për bukën e gojës. Prandaj, ju jeni ata të cilët këtë probleme keni zgjidhur në një farë mënyre me largimin tuaj këtu, edhe pse ka shumë çka për të bërë, sepse ne nuk guxojmë juve dhe nuk duam në asnjë moment t'ju shohim dhe t'ju trajtojmë vetëm si shpëtimtar që do e sillni ndryshimin me 12 prill, po ki 12 prilli ka kuptimin e ndryshimit edhe për ju, sepse ju duhet dhe ne kemi nevojë atje të ktheheni që ato remitanca tuaja të mos përfundojnë vetëm për konsum të gjerë, po mbi të gjitha ata të mund të kthehen në formë të investimeve duke hapur edhe vende të reja të punës dhe kemi nevojë për përvojën tuaj që e keni fituar këtu ta bartni edhe atje. Prandaj është shumë e nevojshme të ndodhin këto gjëra, po megjithatë mund të ndodhin vetëm në qoftë se ju dhe ne gjithë bashkë i
bashkojmë forca që të mundemi me 12 prill definitivisht sjellim ndryshimin që gjithë e dëshirojmë. Ju falenderoj edhe një herë për prezencën tuaj dhe mbetemi të hapur për pyetjet eventuale që mund të parashtrohen. Faleminderit.